Nëna tregon për pensionin që nuk i mbulon kostot e jetesës. Në një qytet të vogël, kur gicat ishin të ngushta dhe shtëpit me çatit kuqe, shtriheshin gjitur njëra tjetrës, jetonte një nënë e quajtur Mara. Ajo kishte kaluar më shumë se gjysmën e jetës së saj, duke punuar si infermiere në spitalin lokal. Pas një karriere të gjatë, erdhi edhe momenti kur pensioni i saj përfundimisht u miratua. E lumtur e mendoi se do të kishte një jetë të qetë për të kaluar ditët me niprit dhe mbesat e saj. Por realiteti ishte shumë ndryshe. Pensioni i Martës ishte shumë i vogël, vetëm sa për të mbuluar faturat e energjisë dhe pak ushqim. Ajo përjetonte vështirësi në çdo fund muaji, duke llogaritur çdo qind darkë për të bërë të mundur që fëmijët e saj të kishin gjithçka që u duhej. Një ditë, ndërsa ishte duke bërë pazar në tregun e vogël të qytetit, takoi një shoqe të vjetër, Lirien, që kishte të njëjtin problem. Liria, me një buzëqeshje të hidhur, i tregoi se kishte filluar të punonte si kujdestare për disa familje në lagje për të plotësuar të ardhurat e saj. Mara e ndjeu veten të turpruar që nuk ishte menduar për këtë mundësi më parë. Ajo e dinte se puna e saj në spital kishte qenë e lodhshme, por tani duhet ishte e gatshme të përballonte vështirësitë. Pas disa ditësh reflektimi, ajo vendosi të ndihmoi veten, filloi të ofronte shërbime si kujdestare për fëmijët në lagjen e saj. Ndonse ishin ditë të gjata, ajo ndjente kënaqësi duke kaluar kohë me fëmijët, duke luajtur dhe duke u kujdesur për ta. Çdo ditë ajo fitonte disa parashtesë që do ta ndihmonin atë të mbulonte kostot e jetesës. Përveç kësaj, Mara u bë edhe më aktive në komunitet. Ajo filloi të organizonte takime me pensionistët e tjerë duke ndarë përvojat dhe ide të reja për të përballur vështirësitë. Gradualisht ata krijuan një rjetë mbështetje dhe ndihmuan njëri tjetrin me aq sa mundeshin në mënyra të ndryshme. Me kalimin e kohës, Mara kuptoi se ndihma e njëri tjetrit ishte thelbësore për të kaluar sfidat. Ajo mësoi se pensioni i saj mund të ishte i vogël, por dashuria dhe mbështetja nga komuniteti ishin të pakrahasueshme. Nuk ishte vetëm për të mbuluar kostot e jetesës, por për të ndarë momente, për të ndihmuar njëri tjetrin dhe për të jetuar me dinjitet. Nëna Mara e dinte se pavarësisht pensionit saj të vogël, ajo kishte pasur gjithmonë një pasuri më të madhe, dashurinë dhe solidaritetin atyre që e rrethonin atë.